Mirë mrama shikus, dashtun, mirë se vini nas po as jo, sot i kom 4 miq nga Lipjani. Një vend vërtet shumë i bukur, nuk shkojmë shpesh edhe qëtë i thomë edhe në emision të mëngjesit, edhe nas po as jo, i thomë shikusve, duni me vizitu krejt Kosovë me shku në plot vende, Lipjanin vërtet është prej komunave më të mdhaja që e kemi në Kosovë. Prej Badovësit Knej, Slivovës, dhe më thonë mendja sa u merë, ju që e dini geografinë, dhe më thonë nëse kthehet kështu Kosova, kështu për shembull është Lipjani diku, prej Slivovës e deri te Kleçka është e shtrime komuna e Lipjanës, dhe dyshysh për zgati kështu. E ka Blinajen, e ka që ka mërë Sedlarin, e Kleçkën, e plët vende, vendet bukra edhe Lipjanin, edhe kështu që me vizitu. Po tash sot kanë ardhë këta me na vizitu neve këtu në Prishtinë, vërtet ma sakt në mes Prishtinës edhe Fush Kosovës, ku edhe i kemi studiot e TV ne. Këtu e kemi Alinën. Mirë mbrama, Alinë. Mirë mbrama. Qysh je? Mirë. A je mirë? Mirë. A po lodhesh? Jote. Rahat krejt? Krejt mirë. Shkolla, qysh ju shkaj? Mirë. A e krejt e ta? Gati. Gati, a? Okej, okay, mirë shumë. The po. Tash mund është me thonë po. Në cotë në klasë je? Gjoshtën. Gjoshtën në klasë. Cëlla landë përcenë masë shumë ti? Anglishtja. Anglishtja? Okej. Okay. A e dinë ma mirë ti anglishtën a? Arsintarja. Arsintari. Se di. Se di. Që pyti përja bëj gjithë pjesmarësve fëmi që i kom në emision se tash që kjo të lasha e mësusve që tash në zonë sa të pedin anglishtën shumë mirë bile shtirë për kanë me po ketë një fjali në gjushë shqipe pa e përdo në fjallë anglisht. E a janën, a i kisho që? Po. Edhe në klasë? Po. Kush mësën ma mirë? Juve dyjave? Unë e ma mirë, po edhe kjo është. A, okej, okay, mirë, dyja të pajtu që asë e. A janë aty cila lëndë për lëzërë më shumë? Geografia. Geografia, pëse? Po lëzërë. Ku kishe pas që këmë lëtu, më shumë ti? Me vizitu në Gjermani. Gjermani? Gjermani? Së po shkanë shumë larga? A s'ki që për shumë me shku në Zelandë të re, ose në Australi, jo. Ose në mes oqeanit Pacifik aty ku bëhet vit i ri, mas pari. Në që anin patësur, se ata e kanë orën, që ashtu, i kanë dy vende shumë afer janë, i kanë 24 orë dalim me zveti. Të më thënë që ashtu njët orë aty. Së kishe pas që fa? Jo. Vesë Gjermani, ku në Gjermani? Varët kur shkaj. A i kid në ikon atje? Po. A, okej, okay, që ta paske që për shku. Gjermani, pëse asë po vinë ata në Kosova? Vinë verës. Ki që e vëdhë ti më shku, verës. A e kona e në Gjermani? Jo. Jo, okej. Okay. Të vëdhëm për erë të parë, tash prej një anorit, nëse nuk ndodhë diçka e pa pritur, na liberalizohen vizat edhe mund është më shku. Gjermani s'ki nevoj në vërtet për viza. E, si kundështar të Ajanës dhe Talinës ne kemi po, e kemi Ledionin. Mirë mrama, Ledion. Mirë mrama. Që shi? Mirë, ti. A e mirë? Mirë, ke. Shko që kanë shkolla? Super. A të pëlqen shkolla? Po, normal. A pushimet, ma shumë? Si çdo fëmi, pushimet, po edhe pse jo shkolla. Po pëlqej ka shkolla, pse rrajte? Po më pëlqen edhe shkolla. Edhe shkolla të pëlqera. Ma shumë të pëlqen me qenë me... A ki pas mësuse, a mësuse? Mësuse. Mësuse, mësuse me asin tarë. Të katër të kena pas mësuse, me një mësuse jene. A do më dhënë, keni qenë të katër veç një mësuse keni pasa? Me një klasë kejtë jene. Okej, me një klasë jene. Ma minë me mësuse, a me asin tarë? Po, apet ma shumë me preferu me mësuse se ma pak. Aha, ma pak, okej. Okay. Së ndronë, disponimet du të me ditë në arsimtarë, është i fështirë, asë është i fështirë, qëfar qefi e ka dikësh, a i ki punë të mirë me të. Apo keni probleme me arsimtarës? Po, ka një herë. Ka një herë, okej, okay, blerim, pëse dhe po? Po, kena probleme. Pëse probleme? Që apë ju ndonë? Në përshamë, pilalojnë zonësatë. Ti dalojnë në zonë, sa ta, ti ju bonë pa drejtësi. Po. A, ta është pas këtë mua në ku dhe këto nësi ju do këtë që i bëhet pa drejtësia. Jo. E jo, a? Qa pa drejtësia për ju bëjnë shkollë? Për shembo... A? Nuk. Dalojnë yeah. Një në zonë, si për shembo, po. A i ma i mirë, sa one. Pse, a i ka me të njofshëm, a qka? Na është me të njofshëm. A, ose është na i djali, na i politikani? Ja. A jo, a? Okej. Na i kush i furt, na i biznismen i furt që zgudzojnë mi angucë, du të mi aqit kejt peshë. Aty po, a? Po. Që aty në du të kejt peshë mi aqita? Qashtë? Oh, sa kesh. Ma shtë edhe pes
Ani vishë ata kanë me pasë ma kesh ma mundë, që kur shkojnë fakultet në zdinë kur gjokë. Duhet mi pagu, të një baba pare, profesorat mi pagu me pare. Ekstra, për mi kalu provimet. Okej, ma mirë më kanë njerë mas me pasë prindin në përqishëm. Mi bo ketë me merita, ma mirë me merita, apo? Ma mirë me merita. Ma mirë me merita. Kur zdenë, bili... E merë notën e meritojnë. Pas notën që e meritojnë, se nuk është të thonë krejt notat mi pas 5, se gati është pa mundu një ditë krejt lantë, po që ato që i meritojnë, i meritojnë. Ledioni edhe Blerina prajën në ekipin jo. Tash e fillojnë me njerë me kushokosh. Edhe në tek kushokosh 10 personaje ose personalitete që do të dalin për 60 sekunda dhe duhet me qëllu njoni prej antarëve të ekipit deri sa tjetëri që është në kom, duhet me ja spjegu pa përmend emrin edhe apo mbi emrin. Kush për del? Ana. Hajde, veç pas këtë në vendosë ma herët, Alina me dal. Hajde Alin, mi spjegu 10 personaje, mund është me ja përmend na i kong, mund është me përmend na i vepër, mund është me përmend profesionin, po, më stuj vesh këngëtarës e diçka, thuj, Kosovës, i atjejt, i këtujt, të rap, rock, sa ma specifik. Okej? Koa pe 60 sekundave, ja fillon me një herë. Ashtë i Kosovës. Kosovës? Nuk ashtë i Kosovës. I Shqipnis. Po, hajtë nëjë kongë. Ka kënu me Elinilin. Halo. Me Elinilin, okej. Këngëtarë është, kë? Ashtë... Kaleja. Kaleja, kaleja. Shpejt. Kjo? Êshtë kukull. Po? Êshtë e preferua jutja, ku ja kone vogël. Elsa. Kukull? Jo, kukull. Flok të bardha? Flok të bardha, veshët bukur me fustona. E ko krejt shpine vetë modhe, ko kere. Pembe. Pembe, krejt vetë. Ok, kaleja dhe ka. Barbie. Barbie, po e sakt, që ashtu falë mërë mësë të tëtë? Ka... Qashtu, ki ku sa dush, një minutë është shumë, e gotë, me në... E ka ngritë flamurin me... Kalëja. Ok, u kri kua. Qashtu, po të vakë sa dush, mirë që se lype dhe një qaj me ta qitë. Hajde, bjerë një qaj që tu, ullëm këm kryqë, një minutë shumë ka dole, ka lënë. Ndodhë ka njerë kjo, ndodhë ka njerë se jonë kamerat, jonë dritat, jonë që shtu ndodhin. Alban Skendera ishte i pari. Edhe ke mujtë mja përmendë është anaj kongë, mirë më nxesë ose diqka. Peter Panin e Kallum, Barbie Doll e ke qëllum shumë më vënum të Barbie, të Barbika. Të thashi si duke që është diqka ma fështirë mu qëllu, vishka lëja, ashtë më thashi, ke prezident të Kosovës, nuk është që ka ngritë na i flamur. E kështu me radhë, do më thënë një, 2-0 jenë më më talisht duke u dheqë. 2-0, që da s'kallu halë. A po delë? Kush po delë? Hajde. A dalon e bre. Dy, pësa, po kështë mja vetë ma pak pika? Jo, po potut në atë diqin. Potut është? Okej. Hajde, a e gati. Koa pe një minutë ja fillon me njëherë. Kallu me një serial shumë njoftën. U, sa serialet e njoftën, aja. Po... Po cilin serial, që ka pasame një serialit? Qako shpia. Në sera funa. A është mashkulla, femen, a ploka, reja? Plok. Lizë qena. Po? E sakë, që ashtu? E ka hunë shumë gjatë. Pinoku. Po? Po, Pinoku. Po? Një shumë që ju një e dënë shumë. Ka shumë libra. Harry Potter. Fitu. Në kësu këj para voktit. A ka unë president? A mu pëm veta? President. Kaleje. Kaleje? Shumë thoci. Jo, se njo. Kaleje? Kallu dhe kjo me një serial, Qako Shpia. Në sera funda. E sakt. Ju kanë ndimu shumë njerëzve. Ju kanë ndimu. Êshtë femër, plokë të me tha. Ja, zdi i për të me. Kalloj. Pa, e qëfar nacionalitet e ka? Qëfar këmësie? Po përse së më kallë dhe i që bilit të konë krishtinë. Shqiptare, më në natërisë. A si këti që shqiptare? E këmë ditë këmë harru. Më tregur. Qëre? Kër i vjen puna për ju tjetë, për shumë që keni marrë në e nësë po asë ju, kër i vjen puna të këngëtarës ose të serialës, më në shpëthorë, në është një serial shumë i njofë, se tash ka, të më thënë është familia më dirë në kafeneja jo, në tash është edhe bashka like që i kemi qitë na, është edhe qaka shpia, është...
FC Lata është shajbe të folën 30.000 seriale, në dhe aktorë specifikojni ma shumë, edhe të fjallët kur vinë ma vonë, po mirë, kogja shumë i keni të duhë. Leze Qena, Pinokio, Harry Potter, këto tri jetë parat shumë shpejti bërën, Ibrahim Rugova e Kalut, Gjergj Fishtën se njofte, Nasir Rafunën e Qëllum, Nënën Terez, gjithashtu nuk mujte me qëllu, 8, i keni, 8 me 2 rezultatin. Pak shka? Pak u pa të Leze Qena. Pak ku? Të Nëna Terez. Pak ku? Po. Qa është 10 sekunda për krejt njajt? Qa është 10 sekunda për gjithë? Dhe i qëllova ma shpejt dhe ma ka dole. A po, problemi jët? A mo kërdes atje për t'hup. Qysh? Kërdes atje e dëshysh. Për t'hup dhe, s'është letë. S'është letë. Për që ata si ju jemi këtu në lojë dhe knashe njës të nga këshurë se nuk është letë. Që ata edhe kanë qëtë njës me këshurë sport, futbol, është fështirë me ebë golë, fështirë me ebë kosh, sa ma fështirë që është për pjesëmarsit, ma interesantë është për shikusit. Edhe pse nuk është shumë kuiz i fështirë, asë po asë jo, po tash vim të rundë jo në ma i fështirë, asë po asë jo. Erdhëm në spoas, jo, 8-2 është rezultati për ekipin, jo, po ka endë loj. Në spoas, jo, se cili i mundet me fitu nga 10 pik, pra një ekip mundet me bo 20 pik, nëse e kaloni 90 sekunda, pa thonë në spoas, jo, as aha, as ha, as pff, as në cëk, as një fjallë tjetë ndalume. Alin, Ajan, që po thuni, qëfar fjallë mi ndalu, Ledionit, që ka qef mas shumë t'i kë? Nashta. Nashta, okej, nashta ose ndoshta. Na përshkrujmë ndoshta. A një në nashta për duke. Jo, së mundësh me thonë asë nashta. Eki. A realin mi andalu, ha? Se pas ka qef realin. Jo, jo, ma mirë. Jo, nashta. Hajde. Mirë. Koa për 90 sekundave e fillon me njëherë. A i gati? Okej. A ki mendin me full? Na i herë duhesh me full, a i din? E di. E din? Okej. Fjallë andalu me ke real, apo? Real, Barcelona, a zdo me foli isha, foli më në nëherë, na e fjallë, na e fjallë, ta shpiloj më mësë me foli të në kohën, du shme foli. Foli. Kush me foli, una, ti du shme foli. Barcelona shumë të forci vjeta, shumë atë forci rallë, ja. Ha? Hisha? Për kush e fitoj ligën? A s'këshur futbol do me thona? S'këshur hish? A, okej, se mu më thanë që jemi me Realin. Këshyri, këshyri, po... Po qka? Por është ajo, por është, nuk është po. Se menun që tha por, por është, këshyri por. Po. Dhe më thonë, këshyri futbol, shumë. Këshyri, po me në pak fëllë, së është interesantë mësë me folish. Asë më të nishë me folla. Ishë Barcelona ka fitur ligën si vjeta, e ka mytë Realin. Edhe në Supercup, e ka mytë. Qështë se ka mujtë asë për kështë një mesë për kështë të... A ki televizor të shpia? Skia? A dhe më ta blenja? Së të vynë televizor heqa? Heqë. Heqë, e telefon a ki? Kam. A, okej, qëfar telefoni? Kësit? iPhone X. iPhone X-a? O, për pak, okej. Tha, jo, për pak me thonë... Për pak e kalove, dhe më thënë se mund të këmë fund deshte me thënë, po e kalove, mësë të të. Pro, se të po fundi koko, që po brengës ka, fundi botës, fundi botës. Bëqe, këshima që e da i djoli. Qka ta i djoli? Djoli ytë. Djoli e më është personi që është të e bore gjinë që tash shikus të dashtën, i dela të jamëri në fund, e sheni, ajo është djoli e më, se që ashtu ju ka prezentu mësafirit, që që mësë me folë heqë. Mësë me folë heqë. Po jo, ta shë kemi të dalu me mësë me folë heqë, gjatë 90 sekundave duni me folë, po t'i folë. Kështë që prap e kalove. E kalove me sukses, i ki 10 pikë. Qëtë të mëjt i ki? Unë e këshyri televizor edhe futbol, po... Ja, së këshyri tash, së këshyri, tha, së këshyri tash. Tash jetë të rajta, atër e kalzove të vërtetë në asposio. Tash jetë të rajta, po. Okej. Hajde, Alina, qëfar fjale me janë dalu Alinës? Ata zhjede unë. E zhjede nashta. Së mund është njajten. Pse? Po të diqyës nashta, më dërët ma shumë. Alina, s'ki drejt me thonë gju. Okej? Gju. Hajde.
gju... S'munesh, se qëre, regulat për kuezi caktojmë na, po? Ti tha, unë thash, nështa s'munesh, ti prap nështa insistojshë. Kështu që, nështa s'munesh, mja caktu, kështu që ja caktojmë në një fjallë alinës gju. As po, as jo, as gju për 90 sekunda. Koa prej 90 minuta, sekundave 1 minutë e gju, si ja fiton me një herë. Ti a e ki ushtru në herë, as po, as jo? E ku më ushtru. E ki ushtru. Edhe, a e ki pas fështirë me kalu me sukses? Nuk e kom pas. Dhe më thonë, s'doket shumë rëndi fështira? Nuk kom doket. Nuk doket, okej. Pse ta zgjedhëm që t'fjallë ndaluma, Eden? Nuk e di. S'pedim pse ta kemi zgjedhë fjallën në gjua? Nuk e di. Okej, nështë ta që the mahire që t'pëlqen anglishtja? Unë pëlqen. Pëlqen shumë, a? A lezen libra, a lezen libra anglisht, a lezen shqip? Ndo njëherë. Ndo njëherë qka? Lezaj. Libra anglisht. Libra anglisht. A të pëlqen më shumë në gjuhë angleze, në gjuhë shqipe? Gjuhë angleze. Hupe, hupe. Gjuhë. Tha gjuhë. Tha gjuhë, tha gjuhë, tha gjuhë, tha gjuhë. E dhe në kam. O, Ledian. A, se cili... Ledian, më sufry shumë, se hupë të ne. Mëzaiku të fishon pikt. Nuk të një puna dhe unë me ekipin, po, kur e shënë, a i konë që e konë që gëzohet shumë dhe që ja u bënd tjere fitum, na, të një unë puna me ekipin këndështarë. A të pëlqenë ma shumë në gjuhë angleze, a në gjuhë shqipe? A gjuhë angleze. Hupe, hupe. Gjuhë. Pa gjuhë. Blerin, a e gati? Po. Qarë fjallë e mja gjithë Blerinës? Na i propozem? Hadë një të fështirë, se zbënë mi bo edhe Blerina edhe të pikë. Ha? Se di. Se di ose nuk e di? Ski drejt me thonë. Ski drejt me thonë se di ose nuk e di? E njëta fjallë është. Se di, nuk e di. Hadë, pja gjemë, pi provojmë qëto fjallë sash. Se di, së apostrof e dë i, ose së ja zamësonë nukin, nuk e di. Koa për 90 sekundave e fillon me njerë. Blerin, a e mirë? Mirë. Që është përkallan në kuez? Super. A ki me fitu, a ki me upë? Ki me fitu. A i dujnë sigur ta? Ndoshta. Ndoshta shka? Ha, fjallë ndalu me ke ndoshta. Jo. Ha? Tha jo. Rekord. Ha? Ja, së është rekord. Rekordi është gjusë sekundi. Bile rekordi, veç që kom thonë, si mja përmend, veç që kom përmend emrin, kom thonë, Ariana, i tha, pu. Që ajo është rekordi, dhe më thonë, asë gjusë sekundi, asë ashtu, diqka i kemi njatë dy persona atre, me përgjigje në parë që kanë thonë, pu. Po është rundi, ma i fështirë që e kemi. Ndoshta? Ndoshta shka? Ha, fjallë ndalu me ke ndoshta? Jo. Ha? 18 me 2 metë rezultati, tash i këthemi Ajanës. A ki qef ma shumë e thonë, se dikush sigur së thot Ajona, dikush së thot Ajana. Ajana. Ajana, oke. Qarë fjallë me a gjithë, Ajanës? Nuk di. Oke. Njëjtë më pëtëm prapa? Oke. Hajde, mirë, qytet. Oke? Hajde. Qytet, masi i pëlqen geografia. Qytet ose shkull. Qytet. Qytet, e zgjedhëm tash, koha për 90 sekundave ja fillon me një herë. A i kuptove regullat? E ku kuptom. A i ki lujt në herë lojnë as pas jo? E ku më lojnë. A i ki fitu? Ndoshta. Ndoshta, okej. A ke ndoshta fjallë ndalume? Se di. Se di ke ndalume? Okej, mirë, stëra në të pytjen e Blerinës. Ti mdo këtë e bate fshatë, zguza me thonë. Ha? Të rarë me nda, a o fshatë, apo? Lipjania është fshatë? Jo. Qa dhe? O, jo. O, ta ofendova e prejka, e prejka në Lipjan. Ta ofendova Lipjani, së është ofendim me thonë fshatë, po vishë të thush, nuk është. Nuk është, nuk është fshat, Lipjani është qytet, qytet edhe komunë, që është të regova një prej matë nojave në Kosovë me teritorë, sigurisht mas Prishtinës, Podujevës, edhe një 2-3 komunave të tjera, 39 një në total në Kosovë. Të rarë me nda, a o fshat, apo?
Lipioni është fshat? Jo. Qa dhe? Oh, jo. Mbetet të zdoti 18-2, po shiku zdoshtën ende ka shumë loj, se kemi shumë runde, e kemi gjeje fjallën, numrat, e kemi edhe pantomimen, edhe mozaikun ku du fishohen pikt, po tash i shkojmë me njëherë te rundi i tretë. Gjeje fjallën. Me 2 rezultati shukus dashtun, vetëm një përsa në kaloj, as po as jo, veç Ledjoni, edhe për mdo këto ka fryhet shumë, që i kaloj as po. Fitues. Fitues, po ta shojmë tash qka po bojnë gjeje fjallën, kush për del? Hajde, i keni 10 fjallë për 60 sekunda, me i spjegu pa e përmend fjallën. Spjegoni me thonë sinonim, pas kësoj, pra pasoj, jo kjo, po ajo, e kundë tash, ka pak ma mrapa, Ledjon, qashtu? Hajde, koha prej 60 sekundave dhe 10 fjallë që fillojnë me njëherë. Qofën e gotë. Gjirafë. Dhe sakt. Për dilë. Siza. Dhe sakt. Kur dhe me pi ujë. Shish. Dhe sakt. Tjo është të tonë shumë. Qa është sa? Ushqim. Ushqim. Zdi. Kalu. Me hungur shpageta. Nuk e di. Si lug tjetra, lug? Piron. E sakt, që ashtu? Pranverë, karakterizuar me pranverën. Lule. E sakt, bravo. Buseqje. Po mundesh me folë, qa përnarit. I gzu shumë. Zdi kale, ma shpet. Kale. Kryqitet i Kosovës. Prishtina. Sakt. El njo. Mësoj nga që atër. Shkola. Kaloj koha. Jo. Hajt. A ti, oke, apë dhe me o dheshe misionin. A në lojtë shkola? E o dheshe. Unë atje. Jo, refuzaj tha, refuzaj. Jo, unë e di kur ka kalu koha. Oke, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 qëllume. Plus edhe ti shkon shumë afer kohës, mas jeni shumë në përsi, ju një mojmë pak të ne. Që që nuk jo pranojmë. 6 të qëllu me i keni, që ashtu funksionan kvizion. Nuk është krejt. A nëmërojt shkolla? Po, boni drita, pëthëm edhe sekundat të krynë. A nëmërojt shkolla? Ha? Jo, nuk nëmërojt. Gjirafa, syzet, bravo shumë mirë këtë. Shishe, që bapat që hajnë tja është. Nasë hajnë që bapa? Po, në hajnë, po dhe qysh. Si të më thënë, si të tush që ka hojnë tjoshtit, me njerë të bjenë me në qebapa? Mu mjerë me sushi. Okej, super. Qebapa, pirunin e qëllut, lullin e qëllut, lumëturije keqa, jo, të busqesha, po më ishe me spjegu. E kundrëta, e busqeshës. Me fjallë, e kundrëta e qkafe? E busqeshës. E busqeshës. Lumëturi, po anë të busqesh, me përshë. Qka shpri? Okej, është, së është bashkë kundrëta e busqeshës, po okej. Prishtina o kryqëteti i Kosovës, edhe shkollën nuk jo pranojmë, 12 pik, edhe 18 i keni 30 pik, momentalisht. Ju mundeni mi bo 20 nëse i qëllën i gjitha, kush për delë? Hajde. Aja, nësa më shpejt, me i spjegu. E pove dhe vetë, qështë i spjegoj, po më silen gjysë, spjegoj, specifikoj, shko pak ma mrapa, e qashtu se po më thujnë regjia, më shku pak ma mrapa, më dok ma mirë, koha prej, 60 sekundave, 1 minuti, ja fillon me njëherë. Na nartë vizat... Vizatim është tjetër shka, nuk është kjo? Ajo është nartë. Jo. E që është nartë? Nartë, që ka bërën me të nartë? Nartë bojna. Kjo është përdorët në varë? Nartë, matematikë përdorët ma shumë. Nartë bojna, që është? Vizatojna. Po? Nuk është vizatim fjalla. Ledzoj e fjallin. Matematikë në vynë. Tre kënqë. E këndërta. A për kalojnë? Vizoria. Vizoria, e sakë, që ashtu? Tjetër? Jetuj në na. Bota. Jo. Ndryshe që i thujem botës. Ndryshe. Vespikoja, qështu. Ndryshe që i thujet botës. Emri botës. Qa kena për fundi komve? Toka. E, toka, qashtu. Për ju ndimujnë pak se mu keni kërqit diqka. Autobusi ko. Njerës. Jo. Karika. Jo. Qka të bojnë ato?
Trumullakta, është e zez. Ruta. Ruta, qashtu. Okej, okay, kalej koha. Se pra jone au kusikite, edhe ti. Autobusi ka, autobusi ka derë. Emocione, emocione. Une jam i sigur që është përshka këtë emocioneve, ndodh ka njerë, do dhëm ka mirë, ka emocione. Se autobusi ka derë, ka dritare, ka vëllë timon, ka njerës, ka kariga. Ha? Katra. Qa katra? Autobusi ka, yh, edhe pa shumë. Kjeri ka katra, zakonisht rruta. Ani dhe, ishme që thaf. 8 pik i kan tash, 6 i kan bu prej tash, se e paten vizoren, te vizore jam me tëtë shumë, se dhe ledzove si vizatem, nuk dhe nuk e ledzove si vizore. Vizoria, tuka, edhe rota, te prifti, prifti veç të unë jo, hoxha po, si hoxha për musliman, qysh është për katolikt, është prifti, po s'patëm ku. 8 pik i kanë 30 me 8, ende keni shprej se mundurim i dyfishu pikt të mozaiku nëse i afroni tash pak të numrat edhe të pantomima, pra shkojmë të numrat. Erdhëm të numrat, erdhëm të e numrat. E, pyetja e parë shkon për ekipin... Jo. Jo. Po. Për ekipin jo, po. Jo, po, jo. A po, a jo, a po, a jo? Jo. Jo, e qysh po, a për poa? A jo? Pyetja e parë shkon për jo. Shkon do më thëmë pyetja e parë? A tha ju? Ja, po shumë për grupin ju. A, për grupin ju, a, për ekipin ju, o, oke, mirë, e kuptova. Ose ekipin e kush mundëm i më thonë, shumë ma thjesht. Oke. Sa orë i ka një vetë? Fali me zveti, diskutojeni, ma epni pastaj një përgjigje, dhe ju diskutojeni me zveti, se ju duni ma epni përgjigje. A ban një letër? Jo. Sa të është qëllimi, se ashtu mune me bo krejt. Pas për folin me zveti, apo dhe një veshe veshe. Okej, okay, qështë doni? Qështë ju e dini mas mirti? Sa or i ka një bit, sa or i ka një bit, sa or i ka një bit, sa or i ka një bit. Sa or i ka një bit, ma jep një një numër edhe. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4... 60.257 60.257 60.257 Okej. Sa ori ka një vetë? 50.666 50.666 Vesh mi ju të regu që dy partë keni qenë shumë largë, po pyetja është kush është më afër. Si veta sa minuta i ka një vetë? Po sa orë i ka një vetë? Ani dhe me thona ta fitus. 365 ditë, po, mire kuptojnë. Herë 24. Për shambull 3, hajde e thjeshtojnë pak. 3 herë 2, sa bojnë? 6. 6. Të më thonë 300 herë 2, sa bojnë? 300 herë 2? 600. 300 herë 20? 6.000, dhe më thonë ka diku ka 6.000, apo? Po. Pibjen që i ka... Qashtu e me nuft, apo... Po dhe po, kjo i ka ma shumë, për që aty diku për afërsisht. Dhe më thonë nëse jashtu e me dhe 24, 365, gjojri ma afër se i ka 8.700, nëse do një tamon sak, tamon sak, tamon sak, tamon sak, sa i ka një vit djelor, i ka 365 dit presje 24, e i bjenë mi pas 8.765 orë mi pas një vetë. Kështë që bjeni shumë ma ofër. Edhe keni fitu 10 pikë, 30 me 18. Afrohet rezultati. Tash pyetja për juve. Sa muskuj aktivizohen kur njeri e bën një hap? Sa muskuj ja mërmendja në trupin ton aktivizohen kër e bëjmë një hap?
Qaj e mërë mendja? Kot. Përgjigja është për këta maskotë. Se veç ju ndimon. Ja, ja, për një ndim. Nëse përgjigjet i pare, kush përgjigjet i pare e ka ma fështirë, që ma mirë është me lion këta mu përgjigj, ma si është rodha e ty, ne? 206. Hajde, se deshte adhune me konfirmu një sen, sa ka në krejt trupin e njerit, sa asun se dija, pëshe? Hajde, sa jo mërmende e juve, 206. Okej, okay. Muskuj aktivizohen, për dhëtë ekipi po, kur e bëjmë një hap, me kom, normalisht. Një hap? Sa thanën këta dhe një herë? Këta thanë 206. E, pro... Jo! Hajtë, në te. 203. 203? O, interesantë u bështë tash. Ti s'ke d'akorda? Jo, keshë. A ke, okej, se mu pashë mu do kështë për lëshit. Trupi njerit ka shumë muskuj. I ka dikur rrëth... Shëpashën e qëtë që e për këtë muskuj e njerit si pëse kësha këshyr, po i ka dikur rrëth 600 muskuj, po paramendojni që në një hap që e bojmë aktivizohen rrëth 200 muskuj. Kështu që jeni shumë ofër dhe 2 barë këni qenë te për ofër, 200 këtë thona? Bashë 200. Wow, shumë rallë në ndodhë, në vërtet gati kur s'na ka ndodhë, në shta 1 herë ose 2 herë, në krejt këto epizode, dhe më thoni kemë pas në bitë 200 epizode, ta s'po asjo prej filimit këtu në të vëni, me qëllu sakt, dhe më thonë sakt, ishë të konë edhe një pëjtënë që ishë të thonë 200 muskuj. Sigurisht kënë numër nuk është te prej sakt, po 200 thuhet gjithandej në për internet, kështu që tash e mbani e përsin prej 22 pikve, tash e një 40 me 18 rezultati për ekipin jo. 10 me 10 janë në këtë rund, po nga kam bet edhe një rund tjetër pak para mozaikut që quhet... Erdhëm te pantomima. Ja filloj me ekipin jo. Kush për del? Une. A dalë bërëne? Une. Haj. Së për të ngala? Halë djel? Në hire në kalur në popë, haj. Hire në kalur me popë, tash jo. Ani, oke, nëherë bënë, nëherë nuk bënë. Kemi spjegu 3 fjallë, po e përmend asë një fjallë. Po full, heq, asë po e leviz gojnë. Vetëm në fjallë që mund është me thonë është kalaje. Ave. Pse tha, okej? Hala se ka njës koha. Mirë, koha për 90 sekunda, veja fillon me njëherë. Zhëtë. Në tëstë. Kalu. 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 Kutë. Kutë. Hale. Asën... Qëmë drejtë në shpija... Me këta falë, na e ngojmë fjallën. Këshyre këta të nku. Kalu. Kalu, hajdi këthejmë të parës. Po shpika e pak ma mirë, se të vishë përkën qështu. Po të shpika. Përdi? Kjoj vëve... A, të kalujem tjetërën? Dytën? Dajtë. Hajde. Majmun. Përsakt, majmunis ditë me spjegu. Kejtë e di majmunit që apën që i bënë kështë? Mësaj li vizgojnë. Ndërtimtarë që ndërit. Ndërtimtarë? Jo. Okej, ajo kështu... Po shpata e qysh kështut. E qysh e kështu e po të shpatën? Qështut, dhe qysh. Mire ki. Të vën shpatën, mund është me bo kështu, mund është me bo kështu, mund është me bo kështu. Mja prej fytin. E para ke pishina. Adim problemi pishinës, ke se bëjshë qështu. E bëjshë shumë... Zishave s'pjegu? Po pishina nuk rinë në komë.
A që shtërin pishina? Jo, shtë. E po ti e bënë tokë. Po në di. Që edhe këtan, jo me bukështë. A mu për ma bëjke që shtë tokë jonë me në isha që... Po jo, mirë kjeti të në tusi kjeti asif, veç të ishtë naltë, kështë në mirë ki nalë që aty rritë në tusi. Po ja, puna që shtë? Po dhe, rritë në tusi, veç në tokë, me pa bu pak ma në tokë, me pa esë për rrëth, mu në shmu sidhë sa dushë në për studia, kër i spikan pantomimat. Po mirë prapë, i bënët 5 pikë, jeni shumë në përsi, shumë mirë pjo shkanë, 45 me 18. 2 minimum i duni mi qëllu për me pas shansa me i kalu në mozaik, okej? Okay? Kush për dalë? Hajde. Alina me Ajanën kanë vendosë. Po, përdo mire spegoj ke pishina që jo 4 ore, shumë mirë, po pak dur t'i majshe shumë afër vetit, ta se dika ofle të ore aqa është. Po mirë, prap, se prapë mire ke spegoj se kjo e diti me njerë për në tusë, po të një hupët rrugën, hupët rrugën, së do është nështa me e ka përcy. Po, për herat e tjera, a kishtë të ardhë prapë në mision më thirë? A kishtë të ardhë prapë si ekip me lujtë në mision? Po. Varë të fitani, hajde. Se ndoshta prej sezonit tashëm të vërtet prej shtatorit do t'ja fillojmë me lloj kampionati ku kemi çerek finale, gjysëm finale, tas po as ju edhe shpërblime. Po tash këtu e kemi Alinën, që ka më spjeguar 3 fjalë për shoqen e vet Ajanën. Ajanën ose Ajanën, siç thonë pejont. E koha për 90 sekonda vija fillon më një herë. Voleybol. Voleybol është sakt. Hajde. Hamburger? Jo. Mos fal, mos fal as jo, mos thuj. Kur e qëllën na i kalzojmë? Kalo. Kalo. Pse ka shpejt po e këni dora? Oke, okay. Hajde. Pashk. Gjorpën. Gjorpën, po. Hajde i këthejmë asaj fjallet që se qëllut. Fjale kanë matë fështirë se ju që i kini pas 3 fjallët. Po, të zdi që që kësha spigu. Që të si? Ha? A përdo mjë një mua? Torta. Torta, jo. Hmm? Apo e këni dorë para se mu kry koha? I kene 15 sekonda e përim qëto. Po provojnë ajë mënyrë tjetër me spigu. Së di. 5, 4, 3, 2, 1, u krykua. Mirë, falënderit, ishte pra Dorka. Dorka shumë koncept i fështirë. Ha? Që kështë spigu Dorkën, Ledian? Unë i kësha bëdë që qështë orë. Po. A menon që i kështë okej, okay, nështa, nështa. Nështa dhe me marë një qarshaf me qitë në tavëlin, të një mi qitë pjatat, mi qitë lukt. Ullesh. Të një a i thëtë drejka, thëtë, e, diçka tjetër, darka, del dili, përën dëndili, botë, nata. Fështirë, fështirë, darka keni me atë te për e fështirë. Zdi as vetë që kësha spiku darkën. Voleboli ke i letë, gjarë prej relativisht. Po dhe majmunin e pa të tjo shumë të letë, po u këqet të diçka ndë. E Dorka ke shumë shumë e vështirë. Do më thonë, 10 me 5 kryet ky rund, saj përket ekipit po, do më thonë, 10 me 5, po rezultati është 45 me... Në u kanë aflu. 28. Tashtë në mozaik ju mundin i mi bo 90 pik, e ju mundin i mi bo 50 e sa? Varet sa pikë. Dy fishin 28-shit. 68. 56. Ai kanë 28, po. Dy fishin 28-shit. Aha. 56, 56 pikë. Do të thon prap mundën më u kalu, varësisht se a e qellojmë pra mozaikun. ...45 me 28 është rezultati shukus dashën tash që dolem në mozaik.
Po që ashtu e kemi ndrejsh emisionin që më konë interesant deri në fund, që tash mundet me dy fishu pik, shumë rol, njerë më duke nga ka ndodhë që s'ka mujtë me mozaik me fitu kërkosh. Mozaiku pra ashtë rundi vendimtar, do vëndesh të erdhëm, veç mu knaqë edhe me kalu mirë, po të shojmë kush po e qëllon mozaikun, për shojmë pamin e parë. Hajde, hajde, hajde. Apo shqit në isar, apo shqit në isar, apo shqit në isar. Në gjyra. Piran. Ha? Piran. Jo. Qekic. Jo. Sëpot. Sëpot, jo. Sakic. Sakic është sëpot, jo. Pem. Pem, jo. Si shtramojmë zakonisht tanët. A e qartësojmë edhe pak. Lug. Lug, bravo! Me njerë të piruni kjo, tash dul të luga edhe që loj. Edhe met blerina goj hapur. Nuk e po qyshe që loj që është lug. Nështë si lug e mjaltës. E zbulojmë karaldale, po po lug e mjaltës. Qa si loj luge. Zip se thojnë, vërteta është e vërteta është veshmet që thojnë, mjaltën duhet me marrë me lukët, veshme lukët të drunit, jo me lukët të metalit. Ja pra shka ndodhi, të në kohën ke ekipi jo në e përsi me rundet e tjera, po te pjesa vizuele, tha me njerë piru, tëni dullëm të luga edhe e që loj me njëherë. Ta shikeni 56 pikë. Vetëm me një. Vetëm me një. E di ka njerë do këtë pa drejtë rundë i biledhone, po njëna ciklet qëta së të në konë këtë në përsi të madhe. Bile një moment keni qenë 30 me 8, edhe ta është ndodhë mozaiku që shto, edhe dy fishohën pikë. Qëto e ka ka njerë dhe jetë, a shka një për para të në kohën, edhe në fund ndodhë diçka bam bam, si Manchesteri që ka mujtë bajeni në të nëntën. Me dy golla në moment të fundit. Apo një është keqa? Bëm. Pse? Se dita që vesh me të fundit. Po lojës është që kjo sistemi i lojës. Dhe më thonë është qashtu e maru me loja që ka njerë është me ta dasht. Qysh është edhe jeta? Ka njerë është me dit, ka njerë është me ta dasht. Ka njerë duhet me dit që a me ta dasht. Ani, vjen prapa, vjen prapa. Në misen, a jo, ata s'na ku idhnu. S'ki me na folë kur. Heq. Në që është më jepet mundësia vë japet. A, më t'jepet mundësia që shjo, mundësh me ardhë prapë. Ajde, ta shkojmë në rundin e fundit, në finale. Erdhëm të finalja. E, sot e kemi marru një fjallë të amon apostafat për Lipjanin. Ka njeri marrujmë edhe vetë. Djali pe Lipjani, qika pe Skivjani. Skivjani është një fshatë në komunën e Gjakovës e Lipjani. Nga Lipjani i kemi edhe mësafirë të sotit. Hajde, Ajana, thuje dhe të hera, mund është me thonë që të paka bu. Që ku e kia të shkrume? Hajde. Djoli prej Lipjanit, qika prej Skivjanit, djoli prej... Oke, Skivjanit. Skivjanit. Oke, hajde tash Alina, se e ka bu vëmë fillem. Hajde, Alina. Djoli prej Lipjanit, qika prej Skivjanit, djoli prej Lipjanit, qika prej Skivjanit, Djoli pe Lipjanit që ka për Skivjanit. Pëzojmë që katër e këtë dhonë edhe pse tëja t'jeni ty ashtu dyat. Hajtë provo dhe njera, Jana, se të nërpreva shumë shpejt. Djoli pe Lipjanit që ka për Skivjanit. Djoli pe Lipjanit që ka për Skivjanit. Mirë, fituese të epizodit të sotët e kemi Alinën edhe pse Blerina e Ledioni ekipi jo pra. Ishin në përsi gjatë tër lojës prej rundit të parë. Njerë ishin 8 me 2, pastaj 18 me 2, pastaj 30 me 8, 30 me 18, 40 me 18, 45, 28, edhe në funde ka përcyn me mozaikun 56. Apo do një me provu Skivjanin? Apo mundin me thonë dhe të herë? Unë e për thamë. Hajde përbëje, dhe të herë me thonë shpejt, ta më që shështë në shkumë të tu. Djoli pe Lipjani qika prej Skivjani, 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 djoli pe Lipjani qika prej Skivjani. Bravo, dhe të herë, the, bravo, po mi shemë bo edhe speaker në televizion me udhesh në emision, edhe me më zavënsu mu, se më kalëzik edhe gjatë epizodit
qysh mi bo notat edhe pikt edhe sandet, po falenderit shumë Ledian, një kon i mrekullushëm, Blerina, po do me bo të djali për s'ki djali për s'ki djali për s'ki djali prej Lipionit, qika prej Skivionit. Djali prej Lipionit, qika prej Skivionit. Djali prej Lipionit, qika prej pej Skivionit. Djali prej Lipionit, qika prej Skivionit. Djali prej Lipionit, qika prej Skivionit. Bravo, Blerina, dhe te e tha shumë mirë. E përsërite, po thëmë disa arë që undalëshe, po prapë se prapë e tha shumë mirë. Vesh dojshë me testu se masë e qëtën për e vetit, me këshur a me përdor edhe në epizodet e ardhshme të Aspo Asio. Këto ishin pra ekipet, këta ishin mësafirët e mi prej Lipionit, Alina, Ajana, Ledioni edhe Blerina. Ena shikus të doshën, shimi jove në ashme prap në ora 18 të shtunën pra me Aspo Asio, ju qëndroni me TVN.